Shoqata Together for Life ka zhvilluar në qytetin e Lezhës një trajnim me gazetaret mbi të drejtën e informimit dhe politikat mjedisore për zhvillim të qëndrueshëm. Sipas koordinatorës së këtij projekti, fokusi i trajnimit është tek ligji për të drejtën e informimit për çështjet mjedisore dhe raportimi lidhur me ta. Atëherë qëllimi i këtij ky është trajnimi i parë, i cili do të pasohet nga një cikël tjetër trajnimesh për gazetarët e qytetit të Lezhës. Ky trajnim realizohet në kuadër të projektit Informim Komunikimi mbi Politikat Mjedisore dhe në fokus të tij këtë radhë kishte gazetarët në mënyrë që ata të informohen lidhur me të drejtën e informimit për çështjet mjedisore dhe mënyrën e raportimit në lidhje me to, duke qenë se shpesh e dimë të gjithë që çështjet mjedisore nuk janë në fokus të pushtetit qendror dhe vendor, ne kemi menduar këtë projekt dhe këtë cikël trajnimesh si një mënyrë për t'i nxitur ata që të japin sa më shumë vëmendje mjedisit dhe çështjeve që lidhen me to. Duke qenë se shohim një problem shumë të madh dhe pjesën që nuk ka gazetar të profilizuar në mjedis, ne përpiqemi t'i nxisim ata të t'ju kushtojnë më shumë vëmendje këtyre çështjeve. Një problematik mjaft e madhe që vihet re është mungesa informacionit si për komunitetin, ashtu edhe për gazetaret nga ana e institucioneve. Një mungesë tjetër që ne vëmë re është dhe mungesa informacionit nga institucionet kundrejt përveç komunitetit, kundrejt edhe gazetarëve kur atyre u duhet për një çështje të caktuar. Mbase një problem që mund të jetë është dhe mungesa informacionit se si ti kërkojmë si ta kërkojmë të drejtën e informimit dhe ku të drejtohemi. Prandaj edhe ky cikël trajnimesh do të shërbejë edhe për ndërgjegjësimin dhe për informimin më shumë të procedurave ku duhet cilit institucion duhet i drejtohemi për një problem të caktuar, shkresa zyrtare se duhet i plotësojmë ato, ku duhet i drejtohemi dhe kush duhet jetë personi përkatës që duhet i plotësojë dhe duhet i drejtojë këto kërkesa. Gazetarët u informuan nga ekspertja ligjore se ku mund të drejtohen për të marrë informacion në lidhje me sektorin e mjedisit, autoritetet publike ndaj të cilave mund të adresohen kërkesat për informacion, si dhe rolin e institucioneve shtetërore për mbrojtjen e këtyre të drejtave.